5 janari është dita e 5 e vitit sipas kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit mbeten 360 ditë. Ngjarje 1950. Në katastrofën ajrore në Suertskovk, të 19 ata që ishin në bord vriten, duke përfshirë përthuajse të gjithë ekipin kombëtar të hokejit mbi akull të forcave ajrore sovjetike, 11 lojtar, si dhe një mjek ekipi dhe një masazhator. 1953. Shfaqja duke pritur Godot dhe Samuel Beckett merr premierën e saj në Paris. 1967. Revolucioni kulturor. Komuna popullore e Shanghajit krijohet pas marrjes së pushtetit nga zyrtarët lokal të qytetit nga revolucionarët. 1968. Aleksandr Dubček vjen në pushtet në Çekoslovaki, duke filluar në mënyrë efektive pranverën e Pragës. 1969. Sonda hapsinore Venera 5 niset nga Baikonur. 1969. Fluturimi 701 i Ariana Afghan Airlines rrëzohet në Fermville, West Sussex, ndërsa ishte në afrim drejt aeroportit Gatwick, duke vrarë 50 njerëz. Lindje 1855. Lindi King C. Gillette, biznesmen amerikan, themelues i kompanisë Gillette. 1931. Lindi Robert Duvall, aktor dhe regjisor amerikan. 1932. Lindi Umberto Eco, shkrimtar italian. 1935. Lindi Juan Carlos I, mbreti i Spanjës. 1949. Lindi George Brown, baterist amerikan. 1950. Lindi Chris Stein, kitarist amerikan. Vdekje 2007. Vdiq Momofuku Ando, biznesmen tajvanezo-japonez, themeluesi Nissin Foods. 2009. Vdiq Griffin Bell, avokat dhe politikan amerikan, prokurori i përgjithshëm i 72 i Shteteve të Bashkuara. 2010. Vdiq Willie Mitchell, këngëtar, kompozitor, trumpetist dhe producent amerikan. 2010. Vdiq Kenneth Noland, piktor amerikan. 2012. Vdiq Isaac Diaz Pardo, piktor dhe skulptor spanjoll. 2012. Vdiq Frederica Sagor Mas, autore, dramaturge dhe skenariste amerikane. 2013. Vdiq Qazi Hussain Ahmad, studiues dhe politikan pakistanez. 2014. Vdiq Eusebio, futbollist dhe menaxher. 2014. Vdiq Carmen Zapata, aktore amerikane. 2015. Vdiq Jean-Pierre Baltoise, garues francez dhe vrapues me motor. 2016. Vdiq Pierre Boles, pianist, kompozitor dhe dirigent francez. 2018. Vdiq Asghar Khan, general dhe politikan pakistanez me tre yje. 2018. Vdiq Thomas Bopp, astronom amerikan më i njohur si bashkëthemeluesi i kometës Hale-Bopp. 2019. Vdiq Bernie Sadner, aktiviste amerikane për të drejtat e grave. 2019. Vdiq Dragoslav Zakulurac, futbollist dhe menaxher serb. 2021. Vdiq Colin Bell, futbollist anglez. 2021. Vdiq John Georgadis, violinist dhe kompozitor anglez. 2022. Vdiq Kim Eun-soo, aktore dhe modele koreano-jugore.